Pavarësisht të ftohtit, mësimin nuk e ndalin. Kushtet jo të mira ekonomike janë një nxitje edhe më e madhe që përmes dijes ta ndryshojnë gjendjen ekonomike. Kështu të paktën u shtën nga prindrit tre fëmijëve të familjes Dukolli nga Malisheva. Jetesa tyre është një proces i vështirë. Shpesh herë qëndrimi në këtë banesë është i pamundur për shkak të insekteve që i irritojnë tash e një kohë. Madje këtu strehë po gjejnë edhe macet si pasojë derës e cila nuk mbyllet si duhet. Për dallim nga to dritaret edhe pse nuk hapen, të ftoftit depërton duke i shkaktuar kësaj familje pesantarshe probleme shëndetësore. Këto lëvizje të ajrit në shtëpi kanë krijuar mykun i cili po ja vështirëson frymarrjen. Të gjitha këto probleme kanë bërë që krye familjari Isak Dukolli të kërkojë ndihmë për një jetë më të mirë. Të shihin edhe kushtet që janë në kohë ajrosi, është një vend ku jetoj është për drum. Në kohë ajrosi, në kohë ndryqim, ka lagështi, ka insekte ndryshme, është katë shumë është rrezikshëm. Se cila stin me specifikat e veta, është sfidë për ta. Së herë bie shi dalja për të i derës vështirësohet. Zonja e shtëpisë refen sfidat për t'ju siguruar mirëqenje fëmijëve. Edhe tre fëmijë kam, ta tret në shkollë, ta tret pa dojnë mi vesh, mi mathët. Për na pa to më që edhe këta më s'pas më hëna në e sen. Pësën për jam rëjnë më shumë. Shumë me anë e kim. Mirë po kjo familje ka edhe një hal tjetër që vjen nga banorët e kësaj ndërtese. Këta të fundit pa frikën se mund të lëndohet dikush, hedhin njetët të forta nga lartësia. Kjo ja ka rrezikuar jetën disa herë vajzës e kësaj familje. Baba i saj në emocione rrëfen se vajza e tij ka kërkuar ta ndërprej shkollimin për t'i ardhur në ndihmë familjes. Jenë rreziku jo një herë, po shumë herë. Vajza është rreziku, është dhe lëndu për mjetën se ka në rohë. Të dalë jashtë, më më shku në shkollë. Dukolli ka treguar se nuk është as përfitues i asistencës sociale. Mirë po nga qendra për punë sociale në këtë komun kanë treguar arsye se përse nuk është i përfshirë në një skem të tilë. Ka apliku për asistencë sociale para 2 muajve. Mirë po kërkesa e tij është refuzuar nga komisioni mjekësor i cili ka bërë vlerësimin se ky i fundit është i aftë për punë. Momentin kur e refuzon komisioni mjekësor, QPS nuk mund të shkojë më tutje sepse sistemi nuk e pranon. Krye familjari thekson se jeta në komunën e Malisheves po vështirësohet çdo ditë e më shumë.